Normal, prej gabime që e bëhën të lesë të ndërshëm, në gjami është ngritja e zonit. Në brenda në gjami, që ka dhe thot prej gabime vështë që ngritë të zonit, në më habet. Si dikush falë sunet, dikush bënë më Dikush lezonë kuran, dikush bënë më habet. Dhe thot, biseda si bised, në brenda në gjami nuk është ndalushme. Mabeti si mabet Të bisedojsh me një vla Të kalzojsh një dërt me një vla Apo të bësh për dertë të tuja të dunjojsh mabet nuk prish pun Por problemi ashtë që mos pëngu me pëngu vlavin tan A kena argument që lejot për meselit e dunjojsh Për pun të dunjojsh me bëha Po Por lejot Allah së të ndërshëm se hadithin që trasmetan samak Bin harbin thët Kale kultu li gjabir bin sumra Tha i kam thonë gjabirit birit sumras Aje ullë ti thot me pengamerin Sallallahu aleyhi wa sallam Aje ka thonë nam po Thot edhe shumë Thot se pengamerin Sallallahu aleyhi wa sallam Nuk ungrinte prej vendit musalla ku ka fol pengamerin Aleyhi sra të zanë në sabah në masabohit Hatta të të tali u shëms Teri sa dilke deli Kur dilke deli Ungrit ke deli Thot atëherë, mbas i mbaroj, këtë të kongrit këtë të u qofshin, do të, u qofte pejgamberi sa dhe bisedoshin. Do thot, ka dal dielli, kanë bëu dhikrin, kanë fol dy recat thot dhe bisedoshin. Do thot deri sa bisedoshin çështjet e xhailietit. Do të thot çka na kanë në xhailiet. Edhe keshim me budallakinat apo me abetet e kota që i kanë bëu në ignorancë, sikur sot ti dhe unë dhe aj, të kujtohet një rast kur je kanë xhail, kur se ke vu kokën sejsh dhe për Allahun tan. Edhe të kujtohet diçka të veçantë budallakisë, atë, atë kujtohet në rrë. Ako të në të shka ka që mos e për një vllah thaj që është pendue, kalon muzinkan, nuk është atë Ramadani, çetër as, po nuk e di sakt cili do të thotë vlla, që e di se mi janë njerëzit, ah, oh, ta demi ose filoni. Jo, do të kalzoj këto që e çuditsh më të që sit janë nisim në aeroplan. Për shembull, Maqedoni, apo Prishtinë, apo Tiranë, Zvicër, Angli, ku kanë shkuë? Tër tu budall. Hiç pa ndal. Tashë nëse ti do të pej, subhanallahu, çka na u ka dukur vetja që kimi bën e thot bisedojshim për qështjet e gjahiljetit, thot dhe qëshim në, kisa habi thot në, thot u e jep tesim, a u bustjesht të pinga mirë i Allah. Në keshmi dhe thot me za, a thot u bustjesht ke pinga sallallahu aleyhi vësallam. Dhe thot rral pinga mirë ka, ka keshë. Rall ka kesh pejgamberit, por më shumë ti pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, as buztesh, prej se e kupton ti që lejohet me bëhe mohabet në xhami, por jo me i pengo vlezrit. Dikushton, është automatikisht, është zabran 100% është ndaluar me rreptësisht mohabet me bot xhami. prej ka, a e ke dëgjuat dha hadithin e pejgamberit? Cili hadith i pejgamberit thot al kalamu fil masjid yaakul hasanati kama taakul an-nar al hatab. Mohabetin abetin gjami, thot t'i ha vepra të mira, ashtu si, të ha, si ha zarmi drunin. Por ki hadith, s'ka bas kërkundi, hiq. Ki Mohabet abet këtë kate ka qitë dikush. S'ka bas, hiq kërkundi, thot të kjedin e sëpki, thot s'kam gjit as zingjir t'i hadithin, kërkundi. Do thot, ki hadith ashtë i rejnë s'ka bas, do thot lejot Kur ta thot dikush që çket zvan se si të folë xhamit shkojnë se vapa, të hanë se vapa, di se kin nuk është hadith. Nuk ka bazë kërkundi. A me ngrit zonin Allah së të ndërshëm nuk lejot në gjami për shkak se Do thotë i pengon vlavit të ndë hadithi që në trasmeton Ebi Sa'id el Khuderiju Radi Allah anu thotë që ka hini t'i kaf për sallallahu aleyhi wasallam në gjami Dhe i ka dëgju sahabat Duk e Kur'an thot, fe keshëve sitër dhe te ka hekë përden për nga mëre, a.s. dhe i ka thonë, a nuk është si cilë i prej ushë, duke a dhuru Allahun, duke i lezu fjallë të Allahun, duke i kontakt me Allahun, duke i bojë badet Allahun, librin Allahut i te lezu fjallë të Allahun, thot, mm. thot fe la juëdhjenne ba'dukum ba'adah, mos ta ofendoje, mos ta dëmtojni njoni tjetrin, mos e dëmtojni, njëni tjetrit, fa la jërfa ma la baadin fil kiraa, thë dhe mës të angrenë njën, njën, zonin bë njëni tjetrit, dhe thot, mës të pëngësh vlavin tanë, dhe thot ti, dhe thot, Mos ta ngresh zonin kur të lexosh Kur'an, ti lexon pak me zonë, zon a tjetri lexon pak me zonë, a tjetri me zonë, do të edhe pengon sicilli njonin tjetrin. Në këtë në këto vllazë të ndër kur pejgamberi aleyhiselatu selam ka ndaluar me ngrit zonin lexim të Kur'anit, çka do të thuash unë me bë mua habet të dunjas, aj fal namaz. I fal ato dy rrecat sunet. Apo lezon Kur'an, do të thotë nuk është rregull. Do të thotë çu cilën alhamdulillah jemi besimtar, musliman, jemi njerëz të namazit xhamis, alhamdulillah. Por se ke ditë më herët, prej sot do të thotë unë tentoj mos ta pengoj vllavin tëm. Vllavi jam tenton mos më pengu mua, hin xhami e merr një libër apo e merr një Kur'an, lexon më një çësh e përmend Allahun se më habet të dëgjoj saç kështë shtëpia gruaja ka me të spetës, ka, pastaj jona s'ka, gjathi u ka sas, apo. Minja, Hajde që të savjen 15 dakika, 10 dakika para namazit, dhe re lezo Kur'an, përmenda Allahun. Si që kështë shpija i të vje motrajme, të vje vlaje, mule, shkoble me maslinka, të shaj u kasas, kafe s'kina, pak prushut, pak së pak asaj qishme me i qi dërthat, dë njoj si kje, regullisht, bre qëtu sa vjen gjami, mundojmë të shfridzojmë qatë ose Kur'an, ose dhikër gjami. Të shfridzim kohës, që shtu dë njoja u ka bot dinamike, që katë këthejsh dë të kapën. Allah i në